Fermerët e Beratit dhe të Fierit janë ngritur sot në protest, duke bllokuar aksin rrugor që lidh këtë qytet me Lushnjën, pasi sipas tyre i gjithë prodhimi po shitet nën kosto, duke i çuar drejt falimentimit. Tubimi është zhvilluar me tensione për shkak të përplasjes mes protestuesve dhe policisë. Forcat e rendit u përpoqen të pengojnë bllokimin e rrugës nga fermerët, ndërkohë që këta të fundit derdhën arka të tëra me domate dhe kastraveca në rrugë. Fermerët thanë se mos kontrollimi nga shteti i pikave të grumbullimit bën që në fund ata të kenë një fitim aq të vogël sa që nuk mbulon dot as shpenzimet. Po bëhet masakër. Pikat e grumbullimit ose mbrohen se ministri, më fal, ose mbrohen nga deputetët e tyre, marrin pjesën e tyre, se nuk ka mundësi. Kemi lënë Greqinë, kemi lënë emigrimet, jemi kthyer këtu për të jetuar në atë gjon. Pse? Kur ne s'mund të nxjerrim dot shpenzimet të tona që kemi hedhur, po vuajmë atje 5-6 muaj në sert, edhe pse? Për të punuar për këta, për të pasuruar këta pikave. Kur dorëzojmë mallin, marrim faturën e të veshës. Ne nuk e dimë se kur dorëzojmë mallin, çmimin e produktit, nuk e dimë as kur do të marrim pagesën, po ajo është një arsye ne duam faturën e veshës. Thjesht zbatimin e ligjit. Është turp që në 2024 fermerët dalin vetëm për të zbatuar ligjin, nuk kërkojmë asgjë tjetër. Për çmimet po jeli mallin tër kanal. Po jeli kanal. Na shumsh, na xhamate, na strangu janë tër kanal. Tani ne ku do vemi? Ai kam lëu pesë autobuza, ka vënë Athin. Edhe me popullin këtu tallet. Fermerët thonë se nuk do të ndalen dhe nëse do të jetë nevojshme, do të protestojnë edhe para kryeministrisë.